Të papunët e regjistruar në skemën e papunësisë në qytetin e Lezhës, të cilët nuk pranojnë të punësojnë në sektorët e ofruar, do të fshihen nga skema duke mos përfituar asnjë shërbim edhe nga institucionet e tjera. Ky fakt u bë i ditur nga drejtori i shërbimit të punësimit, sipas të cilit biznesi Fason dhe fabrika e përpunimit të peshkut kërkojnë të punësojnë rreth 380 persona, por janë vende që refuzohen nga qytetarët. Bëhet thirrje gjithë qytetarëve që të vinë të eksportet e zyrës punës Lezhë dhe të marrin fletën për të adresuar në këto dy aktivitete që janë shumë produktive dhe janë shumë kërkuese për fuqinë punëtore. Ata në qoftë se do refuzojnë vendet e punës që kemi në dispozicion, atyre nuk do të shërbehet. Do të fshihet nga listat që janë në kompjuterin tonë. Punë kërkuesve mund të pranohet refuzimi vetëm për rastet kur ata janë të paaftë për vendin e punës apo kanë fëmijë të moshës nën 1 vjeç. Edhe për këto raste nga shërbimi punësimit në Lezhë bëhet e ditur se ato duhet të shoqërohen me dokumentat përkatëse.